Jemi në mes të maleve të Goloparit. Val, shikoj në hartë këtë të rinj. Shikoj në hartë këtë të rinj. Ndoshtë të kërkoj një nga të vendet e shumë të Goloparit të mbushër me ngjarje histori të lavdishme të luftës nacionalshërimtare. Janë të rarë pjesëtar të këtij mashimi, të cilët kanë qenë nga këto anë të ashpra, ku jeton lavdia partizane, ia partizane. Në mes të maleve, edhe buka na shijon më shumë se kudo. Edhe si kur të mos ketë torba jonë, ka torba shokut. Një kot nuk e quim veten partizan. Ulla në theret e në afton të ndjekim. Banorve të vegjët të strelcës e gores, jurajnë zemrat të knashorin. Ata ndjen dhe duan të romantik marshimesh. E nëse lodhe në ka rënduar shpatullat, mos kujtoni se ne kemi humën ndjenjës e bukures. Admirojësit e poezis e pikturës që ecin e të kolon, kanë për të treguar për këto pejzaje. Kjo është ula sulkes në përrojnë e thotë të berbit me të dalë të selcës. Belçani për ne është fshati fundit i gorës. Pas këtaj, malet e gjveshur do të shëndëron në male me dushtje. Tani shkelim në përbaltën e mokrës. Këtyre shtigjive mund të nëzërë nata erët, dhe atër vështisit për ne do të gjithë fishohen, por deri sa është ditë, këmbë tona janë të sigurta. Edhe pse koha është mbretur, ne mund të shojmë dhe argjendin e një qizme anës ullës, edhe bukurin e guliqes, lullës e partë të pranderes, që hapë shullëve të mokrës. Vetë ne, dhe njerë që ndrojmë edukës o ditër bukurin burërorët marshimit partizan, sjelim dhe nëmën ato ditë plotë zjarë të luftës. Mokrar të osnatit e të nicës duen që sonte të nga kenë mjusafir pran vatrëve të tyre, por të tjera vatrë nga presin për të gurit të kamjes, që ishëm dhe nga shumë një vaporit fantastik. Guri kamjes është vetëm një lapidar, që dëshmon për betejet e përgjakshme, partizjakshme, partizane kundër armikjve. Këto të përpjeta me dëbor, aq të lavdishme e aq të vështira, emocionojnë çdo antar të kolonës sonë. Ato duke si ku na thresin, ecni krenanë në shemullin partizan, mos përfil në vështirësit. Palasi tu i linin pikat të kuqe gjaku, biqar qapin e bartë dëborës. Akuma me rëndë, që nga kjo anë tjetër e gurit kamjes. E nënta dite marshimit ton, ishte i dhemi se kam dhe ftoftësinë e lojës të mërzitshme. Po ne nuk duam të ndryshë kemi në dhomat me mangal, ne kërkojmë era të tufanit, ne duam të jemi gjithë një të fort, gjithë një të freskët. Ne ecim në për dëborin e ngrirë dhe pysim njëri tjetrin, valë, a ishtë larkë dunica. Dë njërë nëtë që ullëtarë të thonë, nuk e kini larkë, gjysëm ore manë këndejtë. Por ne dinë se gjdo të thotë ajo gjysëm ore e kshatari. Derve për më shëmatona shiu dhe këmbët anotojnë e këpucë, ku do bje lakështi dhe baltë. Dhe gjymot nësjen në mën partizantë e gjveshën e të zbathër, me një kothere bukët të lagur në gjepin e gjaketës e grisë.
Nuk ishin partizanët as pelerina, as mushamasi tona. Nuk ishin ata as këpuc me qafa e pediqe. Por kishin zemrën e madhe revolucionare, të revolucionare. Më në fund, Dunica. Qëna si janë në nën këtë fshat? Fshat. Partizanët e brigatës së pastër Muse, tokë në tëtë batalionit të Rëshit Qëllaku, në masë të vitit 1924, zunë të gjallë në këtë fshat 500 armiq. Leta të regoj këj lapidar me fjallë të tje të gurta, këtë njari që të nëroj armiq. Më njëzi ditës e letë, në zene qezme në mokrës. Jemi në një nga bazat partizane, që kur nuk e përkull gjatë luftës. Në udët e ngrohta, muabeti është i shtruar dhe i kançëm. Estrel Draholi tregon se si në këtë shtëpi, shtabi brigatës, studionte gjenatën vonë porosit e partisë dhe qokut e në Verhoxha për të shpen brigata si trimresh nga fitore në fitore. Nëna mine, me mali flet komisarit brigate son të linis, edhe të vite kërja priste partizanet si djemë të saj. E qfar të shënosh me parë, zhdo njeri në këto anë, është një dëshmitarin gjarjeve të mëdha, dhe po pesë son. Kolona jo në qizme, qëndronë e qlove dy dit. Në këto dy dit, nisemi drejtë Stroske të Librazdit. Tani ne jemi në grykat e Skroskës, ku në ditët e inkursionit, brigata parë undodh papritur e rrethuar nga qindër armiq. Ish luftetar të vjetër pjestar të marshimit ton, tregojnë për atë ditë shkurti, se si partizanet me një zjuarësi, shkatësi e guzim të rallë, vërshun për parë në mes të këtyre përrenjive, dhe qanë me luftë rrëthimin e parë aqë dhe parak në zifashisë. Pas ka që ditë ultimi, në gjithë përpjetë të tirë si e Skroskës, ne akoma nuk ishim rëndë. Këto shpatet e hegra kanë dalë të na presin banor të këtyre anëve. Kanë ardhur këtu ende pas bazur me njëzit.